Cambeshu John Legend. Vërtet. Një person, po, një person i papar, shumë shumë alegro, shumë shumë i thjesht, shumë shumë i qeshur. Të vinte ai në në të ai të bënte që të ndjeshe një person normal. Pra me modestinë e një artisti të madh. Shumë, shumë modest, shumë modest. Rihanna, Robbie Williams. Vërtet, ke patur mundësi ti takosh nga afër? Po, i kam takuar shumë nga afër. Dhe shumë Maria De Filippi, dhe shumë e shumë Kush dita të të ka lënë më tjerë. shumë për shtypje? John Legend, për mua ishte një personazh, një person shumë i thjeshtë, sikur e kishe njohur prej vitesh.